Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të Televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për komunën e Gjilanit. Për herë të parë në emisionin Puls i ftuar është kryetari i kësaj komune, zotri Lutfi Aziri, pashtu edhe zyrtari i lartë i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mirëmbrëma zotri Aziri dhe faleminderit që gjetët kohë të vini në emisionin Puls. Mirëmbrëma Mihail, faleminderit për ftesën. Zotri Aziri, pjesën e parë do të flasim kryesisht për komunën ku ju e drejtoni. Keni pas fituar bindshëm me dikur rreth 60% nëse zgaboj në zgjedhjet e fundit, pra një vit e 2-3 muaj në zgjedhjet lokale. E ke shkasë është edhe konferenca e donatorëve që ju e mbajtët në komunën e Gjilanit, pa javën e kaluar. Për çka është kjo konferencë, çka bëhet fjalë dhe çka përfiton komuna juaj nga kjo? Faleminderit shumë. Konferenca javën e kaluar është organizuar pas një angazhim jashtëzakonisht madh me të komunës, se është pjesë e programit që ne kam pasqyru dhe pjesë e asaj që ne kemi gjetë. Gjilani ka pas... Qa keni gjetë? I kena gjetë, Gjilani ka humbë shumë partner, Gjilani ka humbë shumë mitë që e ka ndimu mas luftës, për kundër që në ruj disa donatorë, por në rafshin e asaj që ne kemë besu shumë që Gjilani si qendër regjionale e Ana Moravës, qendër politike, administrative, kulturore, shëndetësore, që ka do që e atribojmë, ka pas shumë miq, ka pas shumë partner dhe shumë donator që e ka ndimu. Ne kemë arrit me këthy pjesën më të modë të tyre, në bashkëpunim edhe me sektorin e lindjes. Sektorin e lindjes i ka në organizimin e mbranë shumë njëmdat komuna, që fillon me Ferizojnë dhe përfundon me Kamenicën. Dhe naturisht pasqyrimi projekteve tona në këtë konferencë ditore është mundësi e mirë që donatorët me i pa kërkesat. Kemë fillu pej programeve bazike që i kemi, Gjilani ka probleme më të madhe të vodave edhe të infrastrukturës. Dhe ma tutje do të më morë me kanalizim, tretmonin e urave të zeza, zotën këjtë Kosovë e kopo, nuk e kanë vendosë edhe në prioritet. Regullimi i kanalizimeve, ujësielcave, trotuarve, ndryqimit rrugve dhe infrastruktura bazike është detyrë kryesore që ne e kemë pasqyru. Kemë pasqyru projektin kryesor që është impianti urave të zeza. Gjilani e ka dhe deponin regionale të grumbullimit me Torinave, në cilën në 14 komunat përfshime. Dhe fatkeqësisht ka një menaxhim jo të kënaqshëm të e për këtë neve, por jemi të e pa mundësin, sepse prona është e jone, prona është e komunës, dhe do të shohim mundësin ligjore si të reagojmë. Kanë morë pjesë prej Komisionet Evropian, që është donatori më i madhë, realisht, Kosovë, Qeveria Amerikana për mes Societit, Qeveria Gjermane për mes Gizit, Qeveria Zvicrane, që janë donatorët më të mëdhenj në Gjilan, dherë të gjitha qeverit e shteteve nordike, Norvegjia, Suedia, Finlanda, sepse kanë mjetë e bugjetore që absorbojmë, dhe naturisht programe tjashtme, investitor potencial tjashtëm, kanar kanë dëgju, ka pas nga Gjermania, ka pas nga Zvicra, dhe njerë që kanë fundacion apo fonde që mundësojnë me investu në komunën tonë, në komunën tonë në përgjësi. A keni mund të bindë një zëtë Aziri me projektet që ju i keni publikuar atë, që të ndimot komunën duke i ditë se sa keni nevojë si pas ju dherë me të ashtë? Ne kemi një bashkëpunim të mirë në dërë komunal, duhet me nënvizu në mes komunave në region dhe Asociacioni për Zhvillim Regional Arda, që është një organizatë të themelume nga komunat, ka bo punën një zakonisht mirë. Besoj që donatorët ju ndarë të knaqën. Qka pritët të përfitohet nga kjo si pas? Ne s'paku, mendojmë që njerën nga projektet e prezentumë keme e përfitu. Qoftaj projekti i para, po projekti i katërt. Dhe si gjdo komun ka konkuru me 4 projekte, Gjilani me 4 projekte të mdoja, i kemë prezentu impiantin e urave të zeza, si projekt kapital, por edhe projekte tjera. Kështu që ne besojmë që njerën nga këtu, duhet të mështetit. Ka që nga qeveria ju në prezente për mes Ministres Bajrami dhe tre zavendës ministra që kanë morë pjesë, sepse fundja participimi është njëra nga detyrat donatorët një gapin mjetë, pa morë pjesë qeveria. Edhe komunat, s'paku edhe ne kemë ofru edhe bugjetin tonë komunal 1%. Jam jashtëzakonisht i lumtur me thonë që ne kemë, për herë të parë kemë arritë me organizu një konferencë tilë. Do të rishikoj mundësin e përsëritjes kësaj konferencën në vjeshtën e këti vitit, po një format këjtë tri, duke përfshi komunën e Bujanovësit, Preshevës dhe të Kumanovës. Në qfarë forme ajo, kur është
Qysh mund të përshihet kur dihet se... Gjilani e ka një partneritet e zakonisht mirë me komunat në Kufi, që prej vitit 2000. Do ne kemë zotën edhe një vull, apo një brand të Parlamentit Europian, Asamblea Parlamentare e Këshillit Evropës, në fakt Gjilanin e ka dhonë titullin e qytetit paqës, dhe kjo është një markë cila neve na favorizon shumë në thithin e projekteve në Bruxelles, veçanti. Qofsh në ato në nivele regional, ku ne do të konkurojmë, në kuadrët bashkëpunimin ndërkufitar, qoftaj i një angazhimit për bashkët tonë që të shkojmë në shtete drejt për drejt dhe në fondacione caktume për të absorbu funde. Qeverit tona nuk po kanë në matut e mundësi me i investu projektet kapitale, sepse janë projektet shtrejta, dhe fatkeqësisht nuk kanë qenë prioritet drejt tash. Po shpresoj shumë me ndru mentalitetin e qeveris, me kalu në zgjidhjen e problemeve prioritare që janë komuna. Nuk është asfalti prioritet gjithmonë, nëpse ne kemë nevoj, ja zakonin shumë nevoj. Zdu me ranë këndrështim edhe me atë që autostrada Prishtin-Gjilan ka më ndërtu, ka qenë kërkes e kohës, sepse është nevoj e domosdoshme. Ka ndër një projekt apo vetëm po flitni kështu? Ka diçka që do të bëhet për Gjilanin, për në autostrada? Përfundimisht, po, keni drejt, përfundimisht është në program qeveris, është duke u kryi studimi fizibilitetit dhe faza e projektimit. Janë bërë tri opcione për projekten. Ka do t'i bje? Cilla do t'i në alternativa. Besoj që në fund qeveria do t'i konsulton edhe komuna, sepse nuk preket vetë në Gjilani. Është komuna Artonës, komuna Kamenicës, që në trasin e modhe komuna Lipjonën ka me pas fjallën e vetë, dhe komuna përpendimtarë që ka me fitu është dhe Bujanovci, sepse autoshota den të dhoj i bardhë. Në porta dalëse e Kosovës që në Bujanovë. Shë që kjo autostradë është damari kryesor që i lidhë juglindjen e Kosovës me autostradën e kombit, për dalë në koridorin e kombit. Në njëre nëndë, dësa ndritimin tjetër, Gjilan, Viti, Ferizaj, është koridori i ri i planifikumë, po ashto që do ndërtojt për të lidhë juglinjen e Kosovës me Shkupin dhe koridorin e madhë Prishtin-Shkup. Që është bërte neveq, kjo është e sigurt që është ka bërë studimi fizibilitetit për autostradën për Gjilan? Për fundimisht, këtë vetë do të fillojnë punimet, besoj shumë, fillojnë punimet për autostradën Gjilan-Prishtin. Procesi është fillu, në jemi në kohë mirë, besoj shumë, do gjenden mundësia financiare dhe vetë kryu ministri Isa Mustafa në budget, gjatë prezentimit budgetit e ka përmend autostradën dhe mjetet e nevëshme për autostradën Gjilan. Për me fillu faza për autostradës Gjilan-Prishtin dhe nuk mund të largohemi nga kjo opcion, është ndërtimi rrugës, për kur themi të qashtjet e kanalizimeve, ujrave të zeza, menagjimin në beturinave dhe problemi bërlogut, Kosovë, është problemi, a zakonisht serios që duhet një qeverim i dhonë prioritet, një mandat për mi zgjidhje të probleme. Pa, këthemi të kë ardha juaj në pushtet në Gjilan. Si këni gjithë komunën dhe qka këni boju dhe ere mësat? Këni qenë kritikë se ka borqe, ka pas keqë menazgjim, nuk këni qeni kënaqën fare me menazgjimin e para arsit tuaj. Kam identifiku për mes grupëve përnu, se jo personalisht vetë, për mes disa sektorve që kam dërtu në strukturën ti me në atë kohë, Degale dhe Kënë Gjilan e ka përcjellë me baza ditore punën e qeverisë komunale, edhe të krytarit komunës edhe të asamblesë komunale, kemi identifiku një mëri problemesh, serioze, defektit serioze në menagjim, kërësish menagjim i keqë, sepse një komunë që rëshet në borgjët këqia, borgjët e këqia janë gjitha të borgjët që nuk janë përputhi me ligjin, është tregon për menagjim të keq edhe për kolaps bugjetor. Mos disiplinë bugjetore, totale, është gjithë, është konstatu edhe nga auditori më branqëm, edhe nga auditori i panvarun, edhe nga organet shtetënore që miren me një lojnë bikqyrje, apo bikqyrje, por kjo nuk është stopu asë njerë, këtë stopim e kam bërë shtetarë dhe Gjilanit. Këndalje trendit negativë, të krimit borgjeve dhe shpenzimit shpenzimit budgjetit, mënyrë, jo drejt, ligjore, e ka nërë qytetarët në zhjetë dhe galume. A kini... Dhe unë kam qenë njëri prej fërzve kryesor që i kom identifiku, kam të trashëgu shumë borgje dhe fatke që shumë të e pagu atë
A i të futi unë borqe, ta shtë si para arsi juaj? Në asë në mënyrë, në kam pagu 2.6 milion euro borqe të kalume, në vend që me punu. Ato do shtë i pagune? Në vend që me punu me 2.6 milion euro në Gjilan edhe në komunat Kosovës punojtë shumë. Unë jam zëtu se kam i këthy borqe, sepse operatorët dhe qytetarët nuk kanë asë një lojfaj. Ata kanë hynë në mardonje në besim. Ka shumë landë që nuk kam unë me pagu obligimet për shkak se gjykata do të me vendosë. Sepse dyshoni që ka mujtë... Jo, ka shkelet procedurave, ka mos respektim procedurave, ligjore, veçati të prokuimit dhe të menagjimit të bugjeteve. Ato janë qarështë që gjykatat përfundimisht do të me vendosë, unë nuk i kam dorë. Janë një numër i madhe landëve, pa të këtësisht, por po presë përgjigjën autoritetit tjetër. Ata duhet me vendosë këtë landë. Nuk kemë ba asë një denoncim dheri tash, sepse nuk ka dëtyre kryetarit komunës. E si janë pra në gjyka dhe nuk është bërë denoncim? Kanë qenë lanë që jënë pasqyru, jënë gjithë nga kryesisht nga auditori dhe jënë denoncu nga grupet e politike, mbrana kuvendit, në atë kohë. Kuvendit komunal. Kuvendit komunal dhe naturisht organet e shtetit... Sa lanë jënë? 36 lanë, jënë e zakonisht i lanë trana. Që ka të bërë me kështë përdorime? Naturisht që janë nën hetime, nuk mund të kvalifikohen në asë një mënyrë tjetër, pos që janë hetimi bazuma e që quat. Organet e shtetit, krimi ekonomik që policia shtetit dhe prokuroria janë autoritetit e vetme që munden me dhonë fjallin këtë rrasë. Ne nuk kemi përzi, në asë një mënyrë, kemi kom ofru bashkëpunim të institucionet komunal, sepse si pas detyre zyrtare ne duhet gjdo gjetje ta pasqyrojmë atje. Nuk jemi në rolin e denoncusit, po përsëris, dhe do të arruj këtë qëndrim dherin fund. Sepse detyra kryetarit komunës është me kry punt, si pas ligjit, mos më morë me qashtet tjera, por pjesa që mu më dëtëronë me legjë, naturisht kërkon rolin tem, rolin e komunës, të së gjilanit në zgjedhën e zbardhën e këture rasteve. Dherin në fund. Sepse ka pas denoncim edhe të politik, të degës për dëkës ndaj vendimeve të mija. Dhe këto denoncime politike nuk kanë bojë në asë mënyrë me respektimin e ligjit. Sepse është një tendencë me balansu keq menagjimin e 4 vjetëve së 6 vjetët kalum me menagjimin e 12 mujve sëtë. Nuk mund në asë një mënyrë të abarazosh. Gjatë 12 mujve mund të themi se, dori të thoni se nuk ka pas keq përdorim apo keq menagjim gjatë këti mandati një veqar të uaj një sajini dheri me sëtë. Prej 24 djetorit, kërë unë kam mërë detyre, unë kam qëllë vendimi e zakonisht pështira, edhe për stafin tim, edhe për administratën komunale, edhe për qytetarët e Gjilanit. Kam vendos disiplin tash për bugjetore, kam vendos djetë tash për bugjetore në shpenzime, kam vendos shlyre në servisimin e borgjeve, si pas një kalendari edhe si pas periudave kurët, duke mos leju me defektu planin e investimeve, dhe kam bo masa e zakonisht rigoroze që janë vendime jo populore, nuk janë vendime të mira. Sepse para arë se jemi ka argju 160.000 euro një vjetë në ushqim, në reprezentacion, dërsa unë i kom argju 4.000 euro për një vjetë. Dhe këto mjetë kanë efekte, dhe mënë, nalja 160.000 ma shumë euro në argju, vetëm në ushqim, reprezentacion a që quen komuna, që janë shpenzime jazëkonisht enorme për një komunë të Kosovës. Unë kam vendos masa jazëkonisht tashpëra dhe vazhdoj me i rujtë, i kom konfirmua dhe në vitin 2015, sepse edhe në këtë vetë Gjilani do të me servisu borgje të viteve të kalume. Të kthejemi pak të disa ankesat të qytetarëve që i kanë që dëshirojnë të din nga ju. Kthejemi pak për zonën ekonomike rajonale cila e njësën nga qeveria e PDK-s për të kryuar dhe është ndërprerë. Pse është ndërprerë dhe a duhet të jetë? Êshtë njërën nga vendimet e fështira që në e kom borë, kom analizu, studimin që është realizu atje, nuk besoj dhe nuk presme që në efektiv. Nuk mund, unë e kam dhonë një përëndim publik, nuk ju më shkun komun, me leju me bo biznes politikant në amën të të mirave publike, dhe është njëre nga projekte që... Shka nënkuptan, zëtë Aziri, tash? Kjo nënkuptan që është njëre nga projekte që duhet nëra dikujna me bo biznes. Në këtë rast të PDK-s? Nuk e kvalifikojnë një tabor politika për tjetërën. Unë jam i sigurt dhe për atë që flasë dhe një qender biznesit mes dy komunave
që në Bërthamë është një komunë, Nam Gjilani, nuk është funksional në vendin që është planifiku, as nuk është funksional në vendin që është propozu nga zyra ime aktualisht. Jem të hëllumtu një zonë krejt tjetër të lirë ekonomike, sepse Gjilani është në mes në trekanshin kufitar, është në e që quëtë Kama Pulës në mes të Maqedonisë, Kosovës dhe Serbisë, për kondër që lindja Kosovës për mua pak ma larkë se që kemi në vija sot. Preshevja Bujanovci për mu gjithmonë trajtohen si komuna të Kosovës dhe që erdo kur do kjo problem do të mu zhjetë. Po, e di me dhe që ndërimin tuaj cili thot... Ne jemi mikroregion evropian, ndërkombëtarisht i pranum, dhe është në mes të në zemër të regionit matë madhe evropian Balkan, që është një shkopë Sofje. Në këtë region të madhe evropian, Bulgaria është bërë ndarë bëjës. Ashtë ndarë bëjës. Macedonia është në stadin zhvillimor për antarësim. Edhe Serbia pak a shumë është pak mbrapa Bulgarisë, për njëtë në kohë. Kosova nuk duhet me pas asnjë lloj kompleksi me hyjë në procese integruese evropiane, duke shfrizu mekanizmat regionalë. Sepse këto kuptimi evropian o mekanizmat regionalë. Mikroregioni Gjilan, Preshev, Kumanov, të ndërtimi një zonet përbashket ekonomike, apo një qendre ekonomike e tipit të inkubatorit ekonomik, të tipit se ta të petojnë këtë e lirë, në këtë kuptim, mi këshyrë vendimit e ishtë qeveritë, këtë Kosova është bo zonë e lirë ekonomike, a në fakto Kosova është i vetëmi vend që është në geto ekonomike. Po, jemi blokuar në gjitha format. Praktikisht, kjo nuk kuptim kur gjonë nëse nuk pranohen atje ku ka fonde. Fondet regionale në bëjën matë mdoja se fondet e IPA-s. IPA 1 që është përfundua, po IPA 2 që ka fillu këtë vetë. A keni përfitu nga këto fonde pasi jeni pjesë e këtyre? Ne jemi në fazën zhvillimore, jemi të e rishiku marveshën e bashkëpunimit. Dje me kretarën e Bujanovësit kam diskutu për zonën ekonomike, për mundësin që bashkëarisht të organizojmë një konferencë të tipit nevojave për investime dhe për zona ekonomike. Ku dhe të përfit kretari Kumanovës, kretari Likovës, Kumanova u dheqen nga Macedonasit, ndërsa Likova nga Shqiptarët atje, Preshevja Bujanovës janë qytete që u dheqen nga Shqiptarët, Gjilani, Kamenica, Viti dhe komunat tjera që janë në zonën e Juglindjes, edhe eventualisht me pa mundësin me që Bujanovës është kufi me Bulgarinë, të ftohet edhe një komunë e ofërt bulgare në kufi e cila jep sharmë ma shumë bashkëpunimin ndërkufitar edhe lërgon këtë termin etnik që neve në ngarkuat gjithmonë që shqiptartë ju në bëtë gjithë bashkë dhe për ta formuar një zonë tipit caktum. Këthemi tash tek disa ankesa tjera. Lumi Mirusha e ndarë vetëm 150 mijë euro për vitin 2015, ndërsa duen dhe s'paku 1 milion euro apo 2. Cili o komenti me? Të Lumi Mirusha o bo si puna urës shajtë. Fatkecësht, ishë administrata e ka koklavit në atë shkallë, është në modhe, projektin e Lumit Mirusha, sa që vërtet edhe tash, edhe sot dhe asaj dite problemet jo. Ne kemë përbalu vështërsin kryesore, jemë të deportu me vendosjen e gypave nën toksor për ujrat zeza deri në dalit qytetit, do të dinamizojmë këtë fast punës duke kërku mjetë e shtesë në rishikim bugjetor. Unë e kam taku Ministrin Agani, i cili ka të regu bon sens, sinqeresht, për erë të parë, ka të regu qartë një angazhem serios që në rishikim gjitha mjetët e planifikume për Lumin Mirusha, më jo bartë komunës Gjilanit dhe më mbyllë kjo problem. Kjo ka fillu në vitin 20, ka për vitin 2006. Dhe ndë vazhdojnë të aktualin në media. Ka me të nëzemër qytetit projekti. A do të regulloni, zëtë e Aziri? Përfundimisht, këtë vetën planifikojnë me mbyllë Lumin Mirusha. Fatë këtësishmë do të me revidu një pjesë të projektit. Ne kemë, naturisht, mundësi edhe kemë projekte të mira që shtati Lumit më pastru, po aja ku sot ka mbetë në zemër shtetit është ura maskatare që nuk eksiston më. Unë jam i mendimit me rikëthy së pakon mirë simbolike atur, edhe me fillu një pjesë, pjesë të është me mbulu Lumin, jo me vërros, me mbulu, pjesë të është me lënë të hapën,
edhe me gjithë mundësi që lumi me qenë I gjallë në qytet Gjilani. Zotja Ziri, tregu I Gjelbërt ka qenë një projekt nga PDK-ja për arsye juaj për të rregulluar përmes një partneriteti publiko-privat, nëse zgaboj, diku 1.5 milion. Edhe kë thonë kanë ankesë se është bllokuar. Më lejoni ta përmend, nuk është vetëm lumi Mirusha, është lumi e Boja dhe lumi Stanishor kanë gjelan probleme. Po. Po as tronda sa lumi Mirusha. Si më ndonë. Atje nuk është punu hiç. Jem të mobilizu fonde që me fillu projektin e ndërtimit, rehabilitimit dhe tretmanit të shtratit dhe tujrave në Stanishor Kamboja, edhe në Moravën e Binqës ma vonë si projekt ndërkomunal. Jem të mobilizu fonde dhe me qeverinë dhe me donatorët, është njëri nga projektet kryesore që kam me fillu bese shumë këtë vetë me trajtu. Ndërsa sa e bërket tregu Gjelbërt, unë jam njëf pronarve, është pronë komunale, aset komunal. Tregu I Gjelbërt I Gjilanit ju takon atyre që janë të punu atë, tregu Gjelbërt. Kam me subvencionu mjetet bugjetit komunës, me rindërtu tregun e Gjelbërt dhe me njoft aktivitetin tregtarve. Ata janë tradicionalisht në Gjilan, janë ma të vjetër se çdo parti politike që është sot në Gjilan, sepse ata me dekada janë njerëz që tregun e Gjelbërt e kanë mbajtur dhe kanë përfitu, kanë zhvilluar aktivitet dhe fatkeqësisht nuk kanë gjendje të mirë. Nuk është në kuptimin infrastrukturor. Duhet mu rindërtu, mu bëhu modern edhe me ofru kushte më të mira. Se janë rikthyer toks, po? Nuk jam I tharë që tregu I Gjelbërt me shkuën në projekt publiko-privat në këtë fazë, sepse komercializimi I saj, çfarë ka ndodhur me disa sejtë tjera në Gjilan, nuk kanë tregu sukses. Pse janë rikthyer taksat komunale nga komuna e Gjilanit, cila qeveria kaluar e kishte pas hekur plotësisht? Nuk kemi këtyj në taksa komunale, me fajl, ne kemi koncentru angazhimet tona në zbritjen taksës kryesore në komunë që është atimin pronë. Ne nuk kemi drejt me ndryshu koeficientin e taksës pronë, kemi drejt vlerën që përcaktohet për atë taksë me rishiku dhe këm fillu me rishiku. Efekti I parë është këndë vetë, sepse Gjilani për herë të parë, pas një periudhe gjatë, I kam ledhë 118% taksën e pronës. Do të thonë 18% në borxhe kryesisht, ose pagesa në besim. Ne besimin politik e shohim si pas pagesave në taksa. Dhe jeni të kënaqur? Ja zakonisht shumë, për kondër që kemi me vazhdu me ullë, deri në atë nivel sa që qytetarët mos më dëmdu. Kemi ullë një shkale 15-25% gjitha tarifeve komunale. E pse ankohen pra të qeveritarët, asambleistat nga PDK-ja që ata I kanë hikur komplet të taksa komunale për biznese? I kanë hik për favorizime, dhe gjithë kënë ku kom po favorizime, në kom rikëty. Se me dërni se ka pas favorizime? Ka pas njërë absolute, ka pas trasim, favorizim, projektim. A më në të thani konkret? Për shambull, pse motelet mësë me pagu një tarif të aktume, sepse janë përmëtari shërbyse, që kanë ndërtu, kanë bo biznes, nuk jo në kategori që duhet me vendos yje, si pas kërkesës legjore agjensioni I veçant I Ministrisë të Tretisë dhe Industrisë, do të më morë me këtë punë. Nëse ata, si Ministri, si Qeveri, reagojnë, kontrola, ma të shpeshta, shiet këtë mjëra tjera, ndërsa vëmëtarinë për një vetë e pagu një kategori, për shemë, për një kategori të caktume. Motelet nuk jopin kur farë shërbimi, asë ullet pa punësis, ose diçka të veçant, naturisht që ne kemë nevoj edhe për shumë hapsirë tjetër, sepse Gjilani është njëra nga qëndrat ku kemi nevoj për shtretër ma shumë dhe kemi nevoj për shërbim t'il. Po mbi gjitha kemi nevoj për organizim shërbimet larta, ma kualitative, qëllet nuk e bojmë problem pagesën e shërbimet t'il. Këthemi pak të ndërtimet. Keni ndërtime pa leje në komunën tuaj dhe nëse ka që ka keni bërë ju tash pasares uaj, sepse aty është përfolë shumë e vitet të tëra. Dhe a keni rënuar, apo keni stopuar, apo ka endë ndërtime ilegale si që kanë qenë me vitet të tëra në komunën e Gjilani. Kam disa të dhëna që janë identifiku dikon rrëth 20, apo diçka ndërtime ilegale të cilat mi kanë thënë kolegët tuaj. Të dhëmë sakt, Gjilani në ratë parë është njëra nga qendrat që mas paku e ka problem ndërtimin. Do thëtë është mirë. Nuk është mirë. Nuk është dhe matuti e mirë. Është një nga qëndat që mas pak është e preko nga ndërtimi eger, por 54 objekte janë paleje. 54?
54. Dhe? Të indet e pikume, të listume, të kategorizume, që nuk kanë leje, ose... Do të ketë rënime në një? Kanë probleme në një, natyresht. Ka në prona publike, zëtë jasje? Beprem. Ka preket pronës publike, jo shumë, po ka preket pronës publike, ndaj tërve, ndaj këtyre rastëve do t'jemi të pamërshirë shumë, definitivisht, se prekja pronës publike edhe mos garantimi pronës private është detyra që ne nuk lejemi bo atë një lejë kompromisin këtë drejtim. Natyresht që viti ka lumë është kategorizu në gjilanë si qeverisje e butë, Që i bjen, qeverisje e jashtëzakonisht e butë, kam qenë i angazhu ma shumë me bisedu, me punu, me grumbullu taksa edhe tatimin që është interesi komunë, sa me bo presion publik. Gjilani është njëra pej komunave po qendrave e anashkallume me depresion ekonomik, shka këtu. Nga koalicioni që jeni tash në pushtet, jeni anashkalluar? Jo, nga tash, po ma herët ka që. Me ndoni që dhe herë? Nga kjo, besoj që në kjo qeveri, i ka diagnostifiku probleme dhe e ka vendos regionin Anamorazë, vetëm Gjilanin. Anamorava do tjetë përfituse e budgetit, kuptimin e investimeve, definitivisht. Po deri tash i ka pas të probleme. Nuk mundet me pas komunë të pasun me qëtëtarë të barë. Nëse ne e pretendojmë me bo budget komunale... Po ne kemë, zëtë Jaziri, një popull të tërë me këtë problem tash. Definitivisht do të me bo. Nuk mundet qëtëtarit tonë me bo presion, kuptimin e grumbullimit taksave nëse aja familje ose ata individ nuk kanë mundësi me pagu. Unë e kam rishiku komplet listën, kartelen edhe mundësi të këmë po. Dhe një kushon për litë matë komunës jënë operatorët biznisorë, nuk jënë qytetarët. Na të regoni me amë në Zëtë Jaziri? Disa nga bizneset kryesore në Gjilan. Për shamëll? Nuk i kam pagu tatimin e pronës. Sa? Kush qysh? Është, jo, nuk tash, është problemi i pronës publike. Kanë qenë prona shoshnore. Po. Jënë privatizu. Nuk kemi saksim, se duke të kanë qenë një trik që isha AKM-ja, apo AKP-ja e ka lujt në raport me përfitusit, apo blersit e ri. Nuk kemi qartësin pronës, tatimin pronë. Nuk kemi disa nga... Deri ta shvonë, kemi pasë disa probleme me disa kompani pashtu që si kanë kryo obligimet. Po ta shë ligjën a njefë drejtën e përmbarimit dhe me përmbaru s'kemi bakë. Po, e di se mojnë më kanë vësën, po. Po në raport me qytetarët, jemi të regu matë kujdeshëm, kemë shka këtu ullje, qeveria ka vendos një loj falje, amnestije. Êshtë amnestije cila kategorizohet dhe dijet edhe kujti falit dhe pse i falit. Në rrasë i ka pagu mas këti viti këto tjera të i paguan. Ne do të ndërtojmë një strategi të tjilë. Unë e kam bani timing në emën të komunës Vilanit. Jam të tëru më shty për shkak qeveris, duke i listu këto kategorit borgjeve dhe kam me dalë sepse janë parafërsisht 9 milion euro borgje që qytetarët e Gjilanit ja kanë komunës dhe ne kemë mundësi me një pjesë të mirë të cena, përveç e to që falen, pëtohet. Zotën iniciativë edhe marat kom dërmorë që një kategori e borgjeve duhet falen, sepse në borgje që në shkaktun nga administrata unë mikut, disa tip taksave komunale edhe disa kategorizimet marqme kanë qenë borgje të në mikut. Të në mikut si administratori Kosovës ka shku, është dash me ko me shku edhe borgjët e sajna edhe probleme që ne kalonë mbrapa. Zdo qofë kjo qeveri ka të regu guzim, si pas mendimi tem, duke e listu, kategorizu edhe falë, ka e mnistu. Nuk është e pa drejnë dhe atyre që ka pagu, nuk duhet me mu morë se e pa drejtë, por Gjilani të adhemi drejtë. Vetëm po shpresojmë që do të adhemi drejtë. Gjilani... Do të amnistuat në ata që s'kanë. E jo ata që kanë. Aja që në Gjilani më nëshme po. Nëse i shef shërbime ndaj kekut, tash kecit, pagesat, shërbime ndaj shërbimet komunale, që pastrimi rrugve, bërlogu, ujra, pagesat e faturave të ujit. Këta shërbimet, këta lojët e takseve, Gjilanast janë rekord maj mirë që mund është me gjenë Gjilan për pagesa. Në Kosovë, për pagesë, të regullt. Nuk janë bozhlit shtetit, nuk pranojnë me që janë bozhlit shtetit. Kategoria, kartela sociale, së kështë do vend tjetër. Sa keni ndonjë shifrë, sa keni familje që janë nërë asistenë sociale? 1200. Bi 1200 familje. E cila është edhe duktume. Nëse do të më morë parametra tjerë, kartela është ma gjonë.
Por një të kohën e kemi 32% të qytetarëve tonë që jetojnë në Evropë. Po, ju je... Ne jena komuna, komuna, komuna që e ka... I ka tri gjenerata të gurbeqarëve jashtë. Po. Dhe që të tri gjenerata të kontribuin shumë për vendlindje, janë kontribus të mëlajnë të atem, edhe në komunë. Êshtë prekur komuna juaj nga kjo ikje e fundit? Është prek, naturisht, ne kemë gjenë zotën komuna parë që me 9 janar kemi alarmu. Jo, keni, pra, i parë keni dalë edhe keni treguar. Kemi alarmu mungesa në gjëndzve në fillim të gjizvetorit, ditën e parë gjizvetorit ka qenë tregu si joni që nuk po mungojnë gjëndz, po prind në Kosovë. Praktikisht edhe kemë dasht me vendosë në vëmendjet qeverisë dhe të organave që të mire me këtë problem. Shkojmë me një blok të marketingut dhe këthejmë i prapë në studio me mësafirën e sotëm, zotin Naziri. Shikues të ndëruar, pas këti bloku të marketingut, këthejmë i sërish në studio ku jemi duke biseduar me zotrin Lutfi Azirin, kryetar në Komunës Gjilanit dhe zyrtarin e lartë të Lidhjes Demokratike Kosovë. Zotin Aziri, do të besim edhe pak tek menaxhimi i komunës. Keni pas kritika shpesh për tenderomanin që po e dëmton buxhetin komunal. Për shembull, ju kanë akuzuar se organi shurtimit, prokurimit i ka anuluar komunës së Gjilanit mbi 10 tender me vlerë mbi 3 milionë euro. Pra, PDK-ja ka dërguar edhe dosje në prokurinë themelore të Gjilanit. Po ashtu 11.79 nuk e di tash sa i bjen kjo, janë dhënë përmes kuotës kuotimit në vlerë prej 10.000 euro dhe 36 në vlerë deri në 1.000 euro. Apo 72 e totalit të procedurat e tenderët të komune duke e shkel ligjin Lutfi Aziri. Opozita. Falenderit. Êshtë njëra në bëjë mundësive me të qaru këtë qashtje. Edhe kësa here, edhe të sot e them që është akuz politike, prej individve që kam problem serios me ligjin. Do në të thoni, këtë që përmendën në fillim këto 4 dosje për juve janë kundër përgjigje asaj që ju i keni dërguar ato 36. Ne nuk i kemi dërguar. Jo ju, por kuvendi komunal. Para se me ardhone ato landë kanë qënë të inicume dhe policia shtetit dhe prokuroria shtetit është morë mato, praktikisht. Tendenca e këture individve që janë të inkriminum me këto problemet të tëndërëmanis ma herët, 4 viteve të kalume, dhe me barazu me këtë qeverisë 14 mujore, me gjdo vendim që unë e kam siel, që ka qenë vendimi jëtë leta, duke dash me lyp defekte, me lyp behane që shtotë populli, është e pa drejtë, është e pa sinqertë, sepse gjdo le qeverisje duhet monitorohet, duhet kontrollohet. Në mendoni se këtus nuk ka pas ndo një shkelje që si masjuve në keqë përdorime apo diqka? Nas në mënyrë, nëse ka keqë përdorime, unë i atribuam prokurorisë shtetit, në radhën të parë. Në radhë dy nuk kam bërë ofertë publike. Gjdo denoncem për keqë përdorime të budgetit komunës dhe të procedurat të prokurimit, vlerën e dëmë shpërbimit komuna Gjilana dherën 2.000 euro ka me pagu. Gjdo loj informacione. I keni qitë ju si ofertë? Unë e kam ba ka një veqë. Gjdo loj denoncimi, gjdo loj informacioni. Unë edhe kjo këshiltari për dhe kësë që po më në akuzë. Mundet me lejmru në polici dhe me mosh përblimin. Nëse e qëllon, nëse është informacionit sakt. Nëse konfirmuon nga ona policisë shtetit. Pa. Shpërblimi të akonë gjithë kujtë që është i qarë. I involvuar në këtë. Në fakt, unë kam probleme këtë zyre. Unë e kom të rashiku këtë zyre. Cëllën zyre prokurimit? Zyre në prokurimit. Êshtë vetëm një zyrtar i ri që është deleguatë, si shefi personelit. Unë e kam ndryshu i shefin e personelit në prokurim përshka këtë gjetjeve që kom bëhatë. Zyra tjetër që problematike për mu ka qenë inspekcioni, që drejtori e kam dekoncentru, kam shpërënda, përshkak problemeve që në gjithë nga drejtori, probleme jazë në serioze, si duket, probleme serioze, sepse inspekcioni ka qenë i koncentrum, për dresa ndërtimi ka probleme, inspekcioni tregut nuk ka probleme, ose ka qenë mafi kas realizimin e detyrave, ose inspekcioni i ambientit, edhe pëse na mëngon, neve do të me këriju, është mafi kas, karëshi inspektorve tjerë, kështë që shëndetësorë, për shamë. Kështë që në kam vendosë inspektor të shëndetësisë me shku në sektorin e vetë, të shërbime tjera, si të lënë që sektorin e vetë, e vrirë që autoriteti kërësorë tash është drejtori i sektorit, edhe për implementim politikave, edhe për kontrolim, monitorim.
Nëse dështon për shembull tash, ose ndërtimi ilegal vazhdon me qenë problem, unë nuk kam problem me inspektor të ndërtimit, do të kem problem me drejtorin urbanizmit. Do të thotë, dihet e marrë përgjegjësinë. Direkt në realizimin e politikave. Ma, Ministria e Administratës Publike ka konstatuar dy vendime të Kuvendit Komunal si të kundërleshme rregulloren për taksa komunale të bizneset dhe vendimin për dhënien në shfrytëzim të pronës publike dhe ka kërkuar që këto vendime të rishqyrtohen. Ne kemi rishqyrtuar. Çka nuk kupton kjo? Ne kemi rishqyrtuar, nuk ka shkelje të ligjit, ka më shumë procedura administrative. Në rastin e dytë vjen keq një familje e cila ka donator, e po do më ndërtu shtëpinë, s'ka trull, ne ja kemi nda, sukur që nda 7 truje tjera nga ish kuvendi komunal, për familjet që kanë nevojë. Ne kemi nda një copë tokë, një qytetare gjilonit, familja cilës ka pas nevojë më ndërtu shtëpinë. Si pas ligjit mbi prona, tash Ministria Administratës për Shtetit Lokal ka thonë që do të më donë me ankandë. Prona nuk mundet më t'ipet me vendim të institucionet, po duhet më ofru me ankand. Me ankand, me pas mundësi, a i njeris e kishë blesë kishë orë të nga fare. Jo është mendoj që është skandal logik, se nëse donë me trajtu problemet sociale, humanitare, autoriteti i komuna në vendim mori është ekziston, duhet me... Mendoj se pra bu me qëllim kjo? Jo, është skandal logik. Dikush e ka trajtu në njërë ortodokse qëndrimin. Ose e që ne e qëmë në njërë dogmate, shumë dogmate këtë provizionet ligjit, por unë e kam respektu, së do qovë, por unë e kam siguru edhe familjen që kemi a gjithë mundësin me ndërtu shtëpin. Ose vendin për me ndërtu shtëpin, sepse ne kemi organizu aktivitet solidar në Gjilan, kemi grumbullu mjetën nga qytetarët, nga donatorët, nga njerë që kanë mundësin me dhonë, dhe jem të ndërtu shtëpi për rastet e tilla, jem të rindërtu, të renovu edhe të organizu aktivitet humanitar. Tash është e paqëndrueshme ndërhyrja për një parcelë toke. Keni pas premtuar se nuk do të ketë kontrata mbi vepër në komunën e Gjilanit. Keni sot të tillë? Kam disa nga ato, po jam pasoj e ndërprerjes disa kontratave të... Kur do t'i hisni? Unë e kam largu, për e ullin e shpenzimeve, kam ndërprej disa kontrata. Mrena këti mujë të ndërpres kontrata tjera. A ka spastrime të si që shuhën të njerëzve të cilët nuk janë nga partia juaj në administratën e kuvendit komunal? Jo, në mënyrë, nuk i shof punëtor të administratës politik. Patë këtë se si kom djetë shumë politizum. Po, mirë, por ata që janë të politizuar, do t'i spastroni, ka rrezik? Gjithë kontrata në vepra, gjithë kontratat e paligjshme. Gjitha kontratat e shtrejta. Qa i bjen në spekën e këtë shtrejta? Nuk ka komoditet, Gjilani me pagu 260.000 euro pare në vetë për sigurimin e objekteve. Sigurimi e objekteve një komun, mi argju 260.000 euro në vjetë kohën kur ki digitalizim, kamera edhe mbikëqyrje me teknologji. 260.000 euro ose 160.000 euro shpenzime për ushqim. Në zyre kryetarit komunës në Kosovë me argju, ose me argju 160.000 euro për kontrata të ashtuqytëna profesionale, në vetë. 160.000 euro kontrata profesionale, ju është do një kompanije që le ka menagju punëtorët e komunës, unë e di që një kategori e komunave e organizatave, së kur na që jemi, kanë probleme staff, nuk kanë staff nevojshëm. Për shemëll, qëndra e mjekësit familjarë në gjithë, ka nevoj për staff. Ka nevoj për staf profesional, po do të me gjithë një mënyrë tjetër me zhjithë këtë problem. A ka problem për mësë kompletimin e qeverisës komunale me drejtar, shëndecis dhe të financat? Nuk ka asë një loj problemi, jam ka mendoj se nuk ka model efikas ka zyra, sepse si pas ligjit, drejtarët jam këshiltarët kryetarit komunës. Ata janë drejtarët stafit vetë, nërsa për kryetarën e komunës jam këshiltarë. Dhe është në autoritetin e kryetarit me vendos me pas drejtar apo mos me pas drejtar. Dhe aty ku s'ka drejtar, bile konkursu një rrugë drejtorit. Shë që s'ka më bërë kur gjokë, kështë konkursu i bugjet. Do në thënë, si një kanë të nashur dhe... Sjam, naturisht, edhe ma tute, sjam, unë kam paralemu reformatimin e qeverisit lokale, kam premtu këtë jamë me mbyllë, do të mbyllë shumë shpejt për arsye që do të provoj ndryshime mrena zyres. Sa drejtori do ndryshojnë? Jam të e kom përmbyllë evaluimin. Na thani këtu. Spaku 30 deri 40% e stafit do ndryshojnë.
Jam ka mbikëqyri, ka mbikëqyri punën e drejtorëve të partnerëve, sepse nuk janë gjithë. Nuk është me këndirin koalicion? Me LDK ka një qeverisit Gjon, Gjilan, për kontër që ne nuk kem pas nevoj shumë me të tonë drejten, po ne kem tregu zemër gjërësi, Akën në plan të parë, Partinë e Drejtësisë, Socialdemokratët që janë transformu në grup tjetër dash politik, Votrën, Levizja Votra që janë qytetarë të Prishtinës, kemi me Partinë Demokratike Turke dhe me gjitha grupet e vogla tjera politike që kanë qenë. Opozitë Gjilan janë PDK-ja, Dega PDK-së dhe Dega Vetëvendosjes. Pjesa tjetër, nështë ajo në mirë absolute, po ja gjokën e shumë, janë në koalicion qeverisës me LDK. Ne kemë në shumë i të sigurt, por jam të e po nga ofër se si po funksionojnë. Dhe për fund mund të themi se ju jeni munduar ta përmirësoni kualitetin e qeverisës për kundër para arsë. Ko me vazhdu deri në fund me ndryshu. Asni drejtor i emnum, apo këshildar i mi emnum, dëtyr, nuk është të sigurt në mandatin e vetë nëse nuk performon mirë edhe nëse nuk i zbaton dhe tyrat mirë. Po kjo i bjen që ndryshimi jo permanent. Po kjo i bjen që edhe ata t'jujt brenda 10 ditëve apo jave në vazhdim 40% e përshin edhe ata. Për 12 vetëve, e mund të ashim në paka shumë, do t'ke ndryshime, ndryshime do t'jen permanente. Nuk ka kompromis nda atyre që nuk e plëtsojnë programën e punës, nuk e plëtsojnë objektivat që unë i kom parashtru, sepse nuk e më shkune me punu për ta. Kjo është aja që unë e komendosë mënyrë shumë kolegiale, unë e krytë dëtyrën time vetëm si kryetarë komune, i zxedhën drejtë për drejtë, dërsa të gjithë sektorët tjerë e krytë mënyrë të pambarën për dalim nga e kalume. Qeverisja e kalume ka qenë e centralizume. Qka i bjen? Që i bjen autoritetë... Kryetarë i ka vendosë në shka? Naturisht. E ju a vendosë në shka? Ja, unë e kam të dekoncentrume. Unë e kam të delegume, krejtë përgjithsin e kam delegume në sektorë. Nën kryetari e din qka pënon, e din drejtori arsimi qka pënon, drejtori shëndecit qka pënon, gjithë drejtorët janë në zbatim detyrave. Dhe gjithë të tjerët i kryin detyrat e veta në pambarësin plot nga onë. Por, natyresh në përgjesi kryesor për bugjet, i qëli do të monitoron dhe kontrolon, edhe zbatim të ligjit. Zotë Aziri, kalojmë tash prej pasi na e spjeguat për publikun, për gjithë punën që përbohet, për problemet që janë dhe të arriturat, këthemi pak për disa deklarata, por edhe për Lidhën Demokratike të Kosovës, ku ju jeni një ndër zyrtarët e lartë në këtë parti dhe njeri me influencë. Keni reaguar rreth listave për veteranët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, se nuk e keni gjetur emrin në këtë listë. Po ashtu, pas reagimit tuaj, kishte edhe reagimin nga veteranët? E të që qenë veteran. Problemi ka qenë që reagimi ka ardhë... Dikush të luta nuk e ka ka pushkën me dorë kur. Ju keni dash, keni thonë se ata veteran nuk kanë qenë kur në luftë. Tash, si është e vërtetë? Aja që është e vërtetë, anë këtë gjare, unë kam reagu, kër e kom pa listën dhe kër e kom pa që shumë luftarë nuk kanë qenë listë. Dhe fatke që është edhe dëshmorë që dash më konë nuk kanë qenë listë. Jënë dalu. Unë e kam pas një lojtë tolerancë e mas luftës në atë procesin e transformimeve prej UÇK-së në TMK dhe kategorizimeve që ka ndohë duke di që periud krejt tjetër, atë që e më konë kryetari Gjilanit në atë ku. Dhe kam punu shumë me kolekte me këtë regu mbi kuptim tolerancë. Por 15 vjetë mas luftës, dhe 17 vjetë mas fillimit luftës në Kosovë, me vazhdu edhe me qitë hift syve, ftyrës, edhe me thonë që edhe ajë 10 vjeqari ka qenë luftë. Po, këto është më problem pak. Edhe e rrasë me akletonte, kanë më gjinë, kanë më zbardë, njerë që dvjetër, ose njerë që nuk kanë qenë fare në luftë, po kanë qenë shokë, tafërn, meqë, daj, zatën e gjysma e Novkave në luftë ka qenë daj, kështë që komandant daja për diko në konë gjithmonë strukturë, nuk ka mujtë me besu që do të mu të leru. Saj për këtë asaj, a kom pasu në pushka jo, në pushkën e kom pasu prej shtatorit në atë nishës. Pyetja konkrete është i organizuar për publiku, sepse kjo ka qenë... Nuk kom reagu për vete, për ertë parë për e thajmë, këtu nuk kom reagu për vete. Unë e di ku kam qenë luft, unë e luft kam qenë burg. Po ata që s'ju në konë asë luft, asë burg, do të me tregu ku kanë qenë.
sepse unë për veten tim, unë me grupin tim, aty i kam njerëz që kam qenë bashkë në burg, i kam njerëz që janë hero. A jeni pjesë a keni pjesëtorë ndonjë formacioni zotë Aziri? Nuk kam qenë udhëheq i formacioneve. Për shembull, në strukturë, në Anamora, në Karadak, kam qenë udhëheq i rradh parë, udhëheq i rekrutimit. I rekrutimit dhe i organizimit trajnimeve të luftarëve në Shqipëni, në kampe dhe në strukturën Shqipëni. A jeni duke folur për grupin qeverisë në Gzirë që ka qenë? Nuk kanë qenë vetëm qeverisë ato, qeveria ka pasur një rol, ma shumë ka pasur rol Sali Çeku. Edhe pjesëtarë të ushtrisë shqiptare? Ma shumë ka pasur rol në organizimet tila, Sali Çeku, Hafiz Gagica, se gjithë kusht tjetër. Ju keni qenë me ta? Unë kam qenë për zgjedhës, njeri kryesor në Nana Morav, që ka për zgjedhë, për Gjilan njerëzit edhe i ka delegu në ushtrim ushtarak. Kam qenë përgjithë që kryesor edhe me sve pasen vetë, s'kam ujtë me që asken tjetër. Dhe unë e di sakt me ka kom bënu, e di sakt ka kom pas lidhën Ferizaj, ose ka kom pas lidhën Lap. Nëse Remi Mustafa dhe nesër thot që Lutfi Aziri nuk ka qenë organizum, i strukturum, sepse Ahmet Hoxha ka vdek, është dëshmor në Ferizaj, është dëshmor i kombit, po Shukribuja është dollë. Dalin njerës që në cilët ne kem shtri e rritë në organizimit. Ata dyja kanë deklaru të njerës? Ne kem punu, kem bashkëpunu, atëherë ne mund të flasim dërgjës. Zone, gjatë periudës luftës, unë jam burgos. Dolin të thani, ju i një prej ditve maherët? Ne, struktura e njerësve që kanë qenë të organizum, në celulat e para, në organizimin e parë, daton në 91-92, grupet tona, Jo vetëm një grupë, grupe tona, strukturë e tonë në organizimit. Kush ka qenë në grupët, zëte Aziri, që ju poj përmeni, pasi keni shkuar në bërë shkaku i kësoj pure? Unë kam shkuar... Kush ka qenë me grupë? Në këto grupët që thëni i keni shkuar në Shqipëri për trajnim? Nga Gjilani, apo edhe nga Lapë? Nga Gjilani, që t'jon lëftarë. Naturisht është Ramiz Ramadani, është Naser Latifi, Fadil Kajtazi, ka qenë dy programi, jo vetëm një. Dhe i cili është dëtëru pjesën matë modhët para luftës në kalunë Shqipëni. Për shkak të problemeve. Në grupin të ka qenë Ibrahim Ruqi, që është dëshmur, është i vëram luft. Kam qenë në grup me Ahmet Demirin, që është shpallë veteranës e zga bojë. Spo, kënda i ti i në tregu korrekt. Se përse ka qenë burg në të kohë. Cilët nuk i kanë... Ka qenë burg, ka qenë luft. Po? Po neve në ka zonë periuda e luftës, kulmimi luftës në ka zonë në burg. Po pregaditja, aksionet e punës, edhe këtë detyra që është mi kërru, dherën kulmim të luftës, ne i kemi realizu. Tjetën trajnem, tjetën kam ka qenë Zahir Pajaziti, me grupin e Lapit. Tjetën kam ka qenë Adem Jashore me grupin e Drenicës. Ka pas grupi Gjakovës, edhe pse njerës nuk janë vdek, edhe Samili Shtoko ka qenë grupet njëta të organizimit, është gjallë. A i pëse s'ka vdek tash, nuk mund është me prejashtu. Dhe jeni shumë paknashën, zëtë Aziri. Ose mentor Kaqin e Gjakov. Dhe jeni shumë të paknashën me këto lista që ka ndalu tash së fundi. Ka pas reagime në Lap, ka pas reagime në Karadak, në Rodime. E vetëmja mënyrë me regullu këtë qashtë është komandante zonave që kanë qenë luft vetë. Me ullë edhe me bolë listën e njerëtve që kanë qenë luft. Leti kategorizojnë, mos i kërëjnë favore as kujtë. Vetëm leti shkrujnë, kush ka qenë luft, aja është pjesëmarës i luftës. Aja është veteran, apo që njefë se ligje i kategorizojnë veteran, pjesëmarës, mbështetësit edhe këtë kategori tjera. Pasi ju keni morë burgë, si do të kategorizojnë? Unë nuk kam i kategorizojnë, unë nuk kom apliku, duke dash me respektu rolin përshkakt njerëzve që unë i kom shtin luft, sepse në atë ku... Që i bjen në këtë formë, i bjen veteran? Që i bjen shumita njerëzve që unë i kom bind, i kom organizu, i kam strukturu, jënë gjallë për ka për tënëve që jënë vdekin luft. Oshte pa drejt, oshte pa ndershme, ka shqyt tyrëve musil në mjërë tjetër. Por edhe ata që po mendojnë me hynë këto lista, që s'kanë morë pjesë luft, oshte pa ndershme me apliku. Naturisht që shumica të tënve nuk janë pjesëmarrës luftës, nuk kanë qenë luftë, nuk e di që ka i duhet nëse i ka qenë i afërt me komandantin e zonës, që ka i duhet me unat listë, nuk e di pëse duhet me ikur këtë Gjilani e din ku kanë qenë ata njerës, qëllat shtëpi ju në strehu, qëllat podrume kanë qenë gjatë luftës. Kanë të një emër të lartë? Gjitha emër atë jënë aty, naturisht që unë përpres procesin ankesave,
nuk bëj kompromis me këtë listë, mas një qmim, s'kom bëj kompromis as gjatë luftës, as para luftës, me tendencën tila, edhe nuk e kam dërmend në fund këti procesit me bëj për hirë të ardhmes, fëmija tonë do të me mësu drejt ku shka qenë, edhe shka kanë qenë. Nuk mundim e ne vazhdu me i rritë fëmijën tonë në frymën e historisë rreshme. Duke ndërtu historitë rreshme, sepse unë e kam mësuar histori në ish Jugosllavi kundër vdekjes gjyshit tim, kundër vrasjes familjarëve të mi luftën e dytë botënore. U dashur me mësu diçka edhe me fillu me besu. Dhe mendoni se këta po dëshirojnë ta shtrëmojnë. Na jem ka shtrëmojmë historinë, nuk jem ka dim se si me shpjegu gjeneratave, se si çka me besu gjeneratat tona, kush ka qenë. Në fakt, me që jemi në mars edhe jemi ditë më të lavdishme të luftës, për vjetorit luftave, vërtet duhet më tregu dinjitas, spaku dinjitas nda një familje cila mënyrë kolektive, o sakrifiku për përbani këto dhe për du me nënvizu. Nëse të ne o sakrifiku një familje mënyrë kolektive, kjo ka tregu qarë që e familje kone vetme, se me paspasën njësi, trupa edhe mekanizma që shtë pëthojnë do, s'ka pas nevoj më sakrifiku një familje tonë. Për një familje tonë ka pas guxim me ngre pushken edhe më bo theror i diçkojt për qëllet mandetet tjeret, po dojnë më ngrit në mëncajna. Lëdije që qëta luftarë nuk në konë. Ata që në konë luft do të më jave kapelen edhe më jam njoftë ligji të drejta që jave ligji. Por vërdetet atë që s'kanë qenë nuk bonë nësë mënyrë me pretendu. Nuk e di si kanë guxim, ata njerës me hynë i litë veteranëve, me morë paret budgetit me që me ishqy fëmite vetë. Kënë kur krejtë e dinë që e ka qenë, ose në kompë jashtë Kosovës, ose në përpodrumin Kosovë. Ta pse kënajtin përpodrumin Kosovë, nuk duhet me qenë veteran i luftës. Ose ke qenë veprimtar, jetë veprimtar o vlonë, nuk ka asë një rrugë tjetër që mundu të me shëru. Si, këthejemi pak tek koalicionit qeverisës. Si është duke jetë koalicionit dhe aziri? Pa mujtë e parë janë mujtë e dhemshëm. Nuk janë të letë, po është fillemi më barën. Unë e shofë paka shumë, i shofë me këta parametra. Naturisht që mujtë e parë nuk janë të letë. Për disa ministre është mujtë i mjaltit. Për disa tjera është mujë i frigës, i të mirët, sepse janë për ertë parë në zyre, edhe kam probleme, më morë me problemet fillimisht, por si tjilë, si kabinet, qeveritarë me ndojë që ka autoritet, edhe ka pesh, edhe ka fuqi, edhe ka dije, me shty proceset politike në Kosovë për para. Na jena në Mbropa, na jena i vetëmi vend në Balkan për endemorë që jena një izolim, pa drejt qarkullimit lirë, pa drejt trektimit lirë dhe pa drejt, pa shumë drejta, do me shumë kufizime, që me thy këta këto embargo pa deklarume të bëjës të shteteve fëqinje. Do të menal hajnin, zëtë e ziri? Do të menal hajnin, do të menal krimin, do të menal korupcionin, do të menal... Këto janë objektivat kërësore që duhet një gjithë të qeveri që këtë kurdije që shteti ligjor të tash nuk ka pas. Shteti ligjor do të me funksionu. E quani e ndë Guns N' Roses? Apo ja keni ndryshu pak nicknamin? Qeveri elefantve. Elefantve? Definitivisht elefantve. Është e rivalve matë mëllaj me zveti, po në këtë fazë dhe partnerve. Pse është e rivalve? Sepse LDK për DK dalojnë ideologikisht edhe dalojnë konceptualisht. Kanë historit e ndërtimit, dalimet i kanë si nota me ditën. Por edhe kanë me metri val, gjithmonë kanë me metri val. Oshtë hera dytë që kanë bo qeverisët për bashkët, që herën e parë nuk kanë bjetu, ma pak se 2 vjetë. Në do të bjetoj? Kësa herë, besoj shumë me që është orientimi i bazum në program. Jo në kërkesa tjera, është në program edhe në sfida që presin Kosovën, sepse është sfidja zakonisht e madhe gjykata speciale, lufta kundër krimit, masat që shteti ligjor pritet me ndërmor, konsenzusi me undërtu mbrana Kosovës. A do të bërë tashim thonë që president i vendit? Si pas marveshës, unë presë që tjetë president vitin ashëm. Në prëllë vitit ashëm. Numërët apo dalin? LDK e monë fjallin dhe nuk besoj që ka me pas fuqi me nxjerë LDK-në si parti që nuk e ka mojtë premtimin dhe fjallin e vetë. A do të kandidoni për kryetar të Lidhës Demokratike, pëse jeni njeri u ma me influencë dhe
mund të themi, pasi sa Mustafës njeriu që njihni më shumë të edhe në opinionin publik? Mund vetëm përsërisht atë që kam thënë gjithmonë, Ledokaja ka kryetorin e vetë, i cili pra... Ta shënë zxedhe, zëtë jazirë, unë e di që e ka kryetorin e vetë. Po, është kryeministri Kosovës, për ertë parë, është përparësisht shumë e madhe që Ledokaja ka kryetorin e vetë edhe është kryeministrin detyrë. Sa ka fillu mandatin, do tjetë në vlerësimin e kryetorit Ledokajës për kandidim eventual, cilin unë e presë me ndodhë. Po e të mdo shta për ertë parë, unë presë me ndodhë, sepse nuk ka arsë jemës me ndodhë, edhe zxedhjet e radhës Ledokajën fund të majt këti viti, do tjetë zxedhjet që do të pregaditin Ledokajën për zxedhjet arshme. Praktikisht një leadership të ri, një udheqje krejt tjetër e ndërtume mbi bazë të kërkesave që LDK-ja në periudhën post-independente, po i mërrin, ke mërri me e këthy trendin pozitiv, heqë që këto dyshimet, paknacit, unë i kuptaj, militantëve të LDK-s edhe strukturave të LDK-s sa i përket bashkëpunimit mes rivalve kryesorë. Por LDK-ja gjithmonë është dash mu tregu prise në program edhe në proces, edhe është tregu si e tilë. Po për ertë parë, ne si partijë e dytë e kemi morë kryeministrë. Për dresa si partijë e parë e kemi donë 3 herë kryeministrin. Vetëm AK-së e kemi donë 3 herë, edhe PDK-së e kemi donë 1 herë, 4 herë. Praktikisht, ne dojmë e rikëthy onën tonë për rullin temë. Rullim ka me meti njëjtë në... Në LDK-ja, unë jam të menua, do të me kandidu si kryetari i DG-s, sepse e ka mandatin e parë në Gjilan, unë e vetëm jam... Qka i bjen kjo? 5 vjetë kryetari i DG-s, në kam qenë as kryetari i DG-s, në Gjilan, jam po... Do një nivel qëndror, mos të futeni me në Gjilan, të delegoni dikë tjetër? Do të shofë nëse kem autoritet të interesum, të angazhum, besushum kuptimin e zxedhësve, me naturisht me bërë. Ka arkua një gjeneratër e LDK-s me bërë të përgjithësi të një gjenerat tjetër, edhe unë me qenë një angazhum një detyr, apo një angazhum këtë tjetër në struktura. Zëtë Aziri, jo keni edhe një minister që vjen nga Amarava, dhe ajo është minister shëndetësis, dhe nuk mund të themi që ju s'keni pas influencë që ajtë të vendosët në këtë pozit. E ka njësër marë dolin me probleme. Si cilësënit pak qeverisin e këti ministri që mund të themi e njëhni mirë? E ta zënë pak ma shumë. I meti, Ramoni, apo doktore që është ne e quim Gjilana, është minister i ri shëndetësis, është minister jashtëzakonisht premtus, që është Ana Morovas, Mosarona e Kalin Bujanovt. Mirë, Gjilanas. O, Gjilanas tipik, o, Gjilanas, sepse u rritë me familje dhe kontributin e vete ka në Gjilan. Ana Morova ka Allaki Dembollin, ministrin e FSK-s, bazën delegu se kësa jere ka të Ana Morovas, ma shumë se që e ka të Prishtinës. Edhe Lëtfi Zharku është minister që vjen Karadaku. Nuk e dija kanë qefët a Kacaniku me qytë Karadak, po geografikisht është mojë të Karadaku. Këtë ka influencën tuaj, zëtë asirë? Jo, paka shumë të LDK-s. LDK-ja ka trajtu rezultatin zgjedhor Ferizaj Gjilan. Edhe vitia si komun edhe artona. Mendoj që leadershipi LDK-s, kryetari LDK-s ka tregu respekt ndaj votave të qytetarve të cajone. Edhe si t'ilë me dhej që ka vlerësu. Janë sektorët mëdhaj, janë sektorë ku njerës mund me dhonë kontribut. Duke i di që shëndetësia është në gjendë shumë të rëndë. Që sektori maj madhë, problemi maj madhë. Një minister të mirë e bënë vetëm sfida madhë, problemi madhë. Një minister që shkonë në ministri me bësë se hirë edhe me kalu kohën, duke e morë me pjare, duke mos e morë probleme, nuk u tregu kur ministri mi në Kosovë. Ministrat e mirë treguan vetëm sfidat mdojën, probleme. Unë besoj shumë që Ministri Shëndetësis është i gatë shumë më përbalu me problemet shëndetësis që janë jazakonisht mdoja edhe bon 15 vjetë realisht. Pa u regulua zhjo. Unë falenderoj shumë edhe njëherë që gjithet kohët bisedojnë për shumë gjera, e që do mos për komunën tuaj ku është një ndër komunat më të mdojën në Kosovë, hynë në komunat e mdojë dhe për problemet që janë në vend, në përgjithësi. Faleminderit shumë, të kënaqësi. Shumë falënderoj, kaq ishte sa këtë intervistës me zotin Lëtfi Aziri për problemet dhe të arriturat në komunën e Gjilanit, por edhe për shumë çështje tjera. Faleminderit për momentin dhe natën e mirë.